Përshim që të shpital sot një seance të cilën e kanë thirur me urgjensë si të jashtë zakonshme qeveria, përkatësisht kryeministri i qeverisë Republikës së Kosovës, e cila konsideroj që nuk është asgjë tjetër përveç se një ndërhyrje në një rjedhë tashmë të filluar të procesit të bartjes së vendimmarrjes për një çështje shumë të rëndësishme të ndjeshme si është dialogu me Serbinë në kuvendin e Republikës së Kosovës. Pra ju e dini që ne për sot si tri subjekte të opozitare, tri grupe parlamentare të opozitës, e kemi thirrë një seancë të jashtëzakonshme në orën 10, që ka qenë dashur nisë faktikisht në orën 10, e në të cilën kemi pasur për qëllim që ta miratojmë një rezolutë e cila do ta fillonte procesin e bartjes së vendimmarrjes për këtë çështje në kuvendin e Republikës së Kosovës, jo të lihet në dorë një aventurieri absolutisht jo serioze të rrezikshëm siç është aktualisht presidenti Thaçi. Mirë, po në këtë ndërhyrje qeveria e Republikës së Kosovës me një tentim për ta votuar një ekip negociator, i cili siç po duket nuk do të jetë asgjë tjetër përveç se një shtesë, një shtojse, një atachment për këtë proces tashmë të filluar të presidentit Thaçi, e i cili po e rrezikon edhe integritetin territorial, edhe sovranitetin e veçanjen e Republikës së Kosovës. Prandaj konsiderojmë që kjo seancë sotme vetëm sa po e shton edhe më shumë këtë rrezik dhe këtë dëm për Republikën e Kosovës dhe po e pamundson që kuvendi ta ushtrojë të drejtën e vetë ekskluzive, pra që të jetë organi më i lartë vendimmarrës për çështjet që kanë rëndësi për vend. U mendoj që kjo sjellje kështu ka pak si inaqore në politikë, nuk na çon askund, nuk është çështje e kthimit të bojkotimit. Seancën ne kemi thirrë të parë dhe ajo ka qenë caktuar ditë më parë dhe kjo seancë sot në orën 9 ka qenë ndërhyrje në këtë proces të kuvendit të Republikës së Kosovës dhe konsideroj që rezoluta që kemi parasitur ne, e veçanërisht rezoluta që ka parasitur Partia Socialdemokrate më herët, do ta vendoste kuvendin e Republikës së Kosovës në qendër të vendimmarrjes, gjë që po shihet jetë absolutisht e rëndësishme në këtë proces të dialogut. Konsideroj që ajo që ndodhi sot në seancë, e veçanërisht mundësimi i kuorumit nga një deputet i LDK-s, e shton edhe një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme që duhet ta trajtojmë këtu. Pra pozicionimi i LDK-s ka shik këtij procesi. Të mos harojmë që kanë qenë tri raste kur Lidha Demokratike e Kosovës nga qenit parti opozitare ja kanë ndihmuar qeverisë votat e nevojshme për procese të rëndësishme për të. Shprej themelimit saj, pra kur është votu qeveria që ka qenë aty pjesëmarrëse me një pjesë të deputetëve Lidha Demokratike e Kosovës, te procesi i ratifikimit marrëveshjes për demarkacion, ku e tërë Lidha Demokratike e Kosovës, më saksisht grupi parlamentar, e kam votuar atë marrëveshje, dhe sot e pam prapë një deputet të Lidhës Demokratike të Kosovës, që e mundësoj kuorumin për ta nisur të seancën të sotme. Pa deputetin e LDK-s, sot kjo seancë nuk do të mund të fillonte, sepse nuk do të kishte numër të mjaftueshëm të deputetëve në të. Prandaj konsideroj që kjo është një mënyrë se si qeveria, koalicioni qeverisë aktualisht, po ndihmohet edhe nga opozita, përkatësisht nga Lidha Demokratike e Kosovës në këtë rast, me numrin e deputetëve të nevojshëm dhe të domosdoshëm për proceset e qeverisë.